na u dosht me fshef armatim edhe në këtë xhami këtu, kanë qenë bomba dorë, me thonë drejten. Po këtë bajrameve, po edhe netve të gjumove, ka njerë u dosht me posh kujdes natën me runa zotë, mund ka dita të herë me ndodhë me vendosë mjetër shpërthyës eksplozive. Po ju njëftoj që unë jam imam në këtë xhami prej vitit 1992. Dhe me thonë me 10 shkurt jam emnu imam në këtë xhami, atëherë kam qenë zavendës imamet, sepse ka qenë imami para me i moshuëm, dhe me thonë Mullaj Lazi. Kështu që një vit kemi shërbyë bashkë, pas taj në vitin 1993 kam marë menagjimin e kësaj xhami dhe kam qenë imam kryesor. Ajo periudhë ka qenë një periudhë e vështirë faktikisht për popullin shqiptar përgjithsisht, po sigurisht edhe për popullatën e Llapianë këtu edhe për xhamatin, kështu ka qenë ajo rubnia klasike, dhe me thonë dhuna që ka ushtrua pushteti Miloševiqit në atë ku dhuna policore për ndjekjet, vrasjet, përsekutimet. Kështu që edhe na kemi qenë të rrezikuam faktikisht, sepse edhe na kemi qenë pjese e kësaj popullate dhe fati jonë ka qenë fati i popullit shqiptar përgjithsisht. Kështu që edhe na u dosh me marë masa në mënyrë mbrojtëse edhe për xhami, po edhe për xhamat. Faktikisht në këtë xhami, me këto lokalet që janë përcjellse që i patë para se me hynë xhami, kjo xhami ka qenë shërbim të aktiviteteve në komunë këtu, dhe partitë politike kanë majtë takime mbledhje, po edhe sindikatat e policise, këmë dëlënjeja që ka qenë atëherë dhe mënë materialet, ka qenë zyra për informime qendrës informativet Kosovës, dhe më thonë, ka qenë qerdhe e aktiviteteve të atëhershme në atë periudhë. Kështu që gjithëherë dhe na u dasht me drojë, që mos, dhe më thonë, nej patrull, dhe më thonë, e policistë atëhershme, apo paramilitarë, apo me pas kujdes festave, dhe më thonë, këtë element, po përmeni festave, edhe të bajrameve, po edhe netve të gjumove, ka njerë u dasht me pas kujdes natën, me runa zotë, mund ka dita të herë me ndodhë, me vendos mjetër shpërthyës eksplozive. Kështu që i kemi marrë dhe na masat mbrojtëse, konform rëthonave tona në mënyrë, e kemi me ndua që ditë gjumoja 2-3 vetë, për shemë dhe këtu me gjumate dhe mundet me ardhë dikush me na sulmua, dhe ne kemi me zavendësin tim që kemi fillua paralelisht punën Farudinit, që në Farudin Jashari që kam zavendës timin dhe muezin, i kemi me ndua bashkë me ta dhe me thonë masat mbrojtëse dhe una, thjeshtë runa zë me konë në i sulm, me ditë edhe na pak me lvizmës me shku krejt ashtu kote që thujnë. Kështu që këtu e në ato masat preventivë që i kemi marë në rëthona që kanë qenë te për trona, ka qenë vrasje përdiqme, përsekutime, maltretime, dhunë, e pa parë që përfundoj ashtu që është përfundoj. Një mënyrë në udasht me fshef armatim edhe në këtë xhami këtu, runa zë dhe më thonë nëse nej grupë paramilitarë e konë synim plan të nasullmoj zakonisht në kur ka qenë tur me madhe njerëzve gjumatës e diska, na një mënyrë thjesht në vetë mbrojt jeme edhe na diska me bomës me, se këto kanë qenë ato rëthonat tona që dasht me pas kujdes. Kanë qenë bomba dorë, me thonë drejten.